Até mi je kraju, që është dush? Që është kishë qefti? Shka dush? Shka dush volmi, na jemi pëshi. Po thua? O, allo, kështë ta këshirë që këne, po më dhe këtë gotë, ka rriti që më rreshja. Ha? Ka më në shmajti që ka kry gotë. Ka mundësi, po... Pesh pak? Ka ku allo, do të me pritë. Hini që ke? Kush është? Jo, Maria, kush u kjo? Jena pe i rizë e i salon, kena ardhë me të regullu pak mjekrë në flakse. Kena marrë vërë që dhe sa të botë liberalizimi zën me regullu flakët asë mjekë. Vish pak, lapë kërkoj foli se këta po minë që është të jaranë. Të gjeru jem, ma vullë. Nuk dhëtë me shku për regullu labin, se labi u bo, dhëshysh, së përgjysh me të regu, shumë për regullu asë në gjirime, asë kërgjë nuk po duke që duke ma herë. Po se të menu të që u bo liberalizimi vizat që kjo artë? Po, bo labi liberalizimi... Ku ke marrë vërë, vish pak publikën, a u bo liberalizimi? Falë dikush për publikët, po a ju? Jo, më s'far. Jo, më s'far. Nuk ka shansë liberalizimi. Po ku ke marrë vesh ti burr? Po i kam edhe fakte që u bë. Hajde para ku, kalza e lopë. Kam fakte që u bë, çka kësaj la. Ma ne dëgjojmë. Kamera? Vesh në sesion Kosovë të jetu. Jo, liberalizimi s'besoj që vajë. Ja, çe. Kenë edhe fakte. Hajde. Çka kësaj la. Kush e kërë, nëre? Nesh, bërë. Në të të shakë. Në ka po, ha? Vë, bërë liberalizimi, për se keni koptu. Kjo në shokë i të bërë një 4-5 vjetë, me. Në përë që të ashtë. Në kërë që do këpa të po. Hajde urime, e. Hajde urime, po. Qu? A i kia të përporë, që të kujdo? Boj, lab dhëtë me të regullu pa? Jo, jo, me më regullu e muë, nuk morë është se nuk ka liberalizim vizav, asë mosë lëdhë me muë, se ki plët klientë atje, po, kështë që po, reklamat atje... Po Riza nga ka që me të regullu, nuk... Së morë, nuk... A ki ma qinë, ku një pa i kam vizav, mi... Vesë për bëtë liberalizimi vizav, morë është më më regullu. Që jo, që azë? Lab, hasë dërgjena. Riza nga thonë që dhëtë me të regullu. Jo, së morë është. Morë është me fika ato. Vesh kur bëhet. Sa është bateri pa lidhje sa po liberalizimi. Po lab liberalizimi u bë. Jo, kjo është për premtime që kam bë. Për premtime trashë, para 4 vjet është kjo. Unë nuk po premtoj. Unë vesh për moj ato që kam thonë për veti, kështu që më mirë që i të marr këtë me ato që kam thonë. Mirë po është shumë me rëndësi me këshyr çysh keni më bë jo dhe sa keni më prit. Unë mendoj që keni më pas shumë punë atë që kam pas nevojë më rruan, jo se Kanë më njësë pas me lëshu kretë mjekre. Ha, edhe një diçka? Se kanë më dërzu, ma. Ska liberalizim vizat, ndash dhe asë 2020, asë 2022, në kaqë. Po lam në tona, pa të regullin në dërze, se zë zbore në pak. Hej, një pyjtje unë e kam për lobi, mësë e lidhë me berbera pur. Jo, jo. A di si me shumë këtë kësua, shka të pështi? Qëre, ka të ri që më besojnë shumë. Ka të ri që i di që i moj fjalt, kjo s'ka qenë, diqka rëndësishme, Po është bërë shumë e rëndësishme, dhere në qëfar ma se kemi ardhë më marrë me këto temën, se sëmë për shprejhna, e mësë më marrë me punë shumë serioze dhe vendit. Kështë që, për muë, nuk ka kur farë kompleksi. Unë e kam thonë dhe dhe da bëjë këtër, si kur dhere të gujtë, nëse shkon, dhe ta mojë. Po labës, na si frizera, si riza, hirë salon, qena, nuk e lejojnë atësa. Jo, për lobin. Unë e vetë me për mjekrën tem, për ata tjerë të gëdim. E për cilëmi me dorë të gjitje se... Shko të qëre mirë, kjo është para 4 vjetëve, du i rizës. Në në satë ria, kjo është para 4 vjetëve. Sukseset të gjitë. Liberalizim visa të 2022. Dokë në 2022, këtu jemë. Ate, sukseset.